Pashko Ujka, ish kryetari komunës Velipoj, një herazi dhe ish deputeti Partisë Demokristiane, nuk ka mundur t'i mbijetoj atentatit me silenciator këtë të hënë në Shkodër. Ai u ekzekutua në prani të bashkëshortes dhe vëllait të tij, teksa shkonin për në shtëpi, rreth orës 18:30, pranë vendit të quajtur lulishtje e universitetit. Bashkëshortja e ish deputetit i ka treguar policisë se nuk dëgjuan asgjë, vetëm pan, kur ai ra pa pritur në tokë. Autorët kanë shfrytzuar errësirën për ta qelluar Pashko Ujkën, dhe më pas janë larguar pa lënë gjurmë. 64-vjeçari mori një plumë në shtyllën kurrizore dhe me njëherë u transportuar për në spital. Familjarët kërkuan ndihmë nga qytetarët, pasi ai kishte humbur shumë gjak. Pas 2 orësh, ish deputeti ndërroi jetë. Policia mori dëshmi të ndryshme mbi krimin, si dhe sekuestroi pamjet e kamerave të sigurisë së disa bizneseve në zonë. Ende nuk ka një pistë konkrete nga hetuesit për vrasjen, ndërsa mësohet se Ujka ka qenë prej tre sulmeve vite më parë. Pashku Ujka gjatë viteve 2005-2009 ka qenë ish deputeti Partisë Demokristiane në Parlamentin Shqiptar. Në zgjedhjet lokale të 2011-s, Ujka kandidoi po në siglën e PDK-s, i mbështetur nga Partia Socialiste në koalicionin për të ardhmen. Ai ka shërbyer edhe si kryetari i komunës Velipoj në vitet 2011-2015 në siglën e PS-s. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.